Në vazhdën e takimeve me diplomat të huaj, kryetari i partisë demokratike shqiptare me nduthaci, sot në selin e partisë realizoj takime të ndara me ambasadorin e Republikës e Bulgaris, Ivan Petkov dhe me ambasadorin e Republikës e Kosovës, Ylber Hysa. Në këto takime u diskutua për situatën aktuale politike në vënd. Kryetari i partisë demokratike shqiptare me nduthaci në ditët në vijim do të vazhdojë takimet me përfejcuesit diplomatik të akredituar në vënd. Takimet me ambasadorët tha që i realizon pas bisedimeve që u zhvilluan rrethë marveshjes e përgjinos që përfunduan pas sukses.